Eu u përshëndetje shipe. Miserdhët të një video tjetër për gaming Roblox. Po kësa jere dhe prap jena rikthyme një loj horror. Në Roblox, kjo loja horror në Roblox juhet Grandma. Po vazhdojna të playna. Pas ka një do veta këgja me lujt. Qëre emrin në Roblox shipe që shekom. Avdin 19-2004, kush s'm ka bo ADD edhe kush s'm ka bo follow, mund t'sish me mbo follow, s'tash është opcioni edhe në Roblox me mbo follow, do me thonë që kur t'june me lujdikon edhe ju mundi me ime njerë. Kështu që bo ma një follow edhe ADD në Roblox. Kush s'm ka bo e kon fjallën. Kështu që na përshkojnë atë kapitulli parë dhe po hite që t'u do me thonë vetë. S'po du me lit me kërkon. Po vet po du. Ta nali qit muzik se copyright ma fut YouTube-ja. Se bëll jem të hongër copyright api Robloxit. Edhe këtu s'po du. Teleporting. Grandma Chapter 1. The game contains jumpscare loud noises and nightmares. Kjo loja po thot ka shumë jumpscare të ndryshme dhe zhurma të ndryshme. Grandma has always loved you. Gjyshja po thot dashuruat në ty, what? Come to grandma. Po thot gjyshja shkojna me një golden era. Edhe pse sponsor nuk e kam po. Edhe na shipe, unë e pelua emrin tem nalt non stop, do me thonë nuk pe e ki heq. Që me mbo full of you ma mirë, me po emrin tem. Grandma was here. Okej. Grand mam do këtë përshkrun, s'pedi së më përjecoj pashmir. This painting are suspensions. Qka? Kuku. Shka janë mëre këto foto kështo? Oh! Ka dalj bre mës... LC për ka në për ku është. U mërë vlasim të po sen. Walk, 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 walk. Qa bobe që po bon lak që shtu ka pak? Qa bo puna e... No. Qika është Allah kjo loj kështo? Qo? Unlock the library për fat. Qele librarijen, po qka u po u bloku njerë shqipër, më bani alam? Feel it, feel it, feel it, feel it, feel it. What? Nuk e di shipe pse po ka lag që shtu ka njëherë. Ku e libraria tash?
Ci tu... Ne kto... O, qka jeni tu mbo me këto drita, Allah, kështu? Efe t'jeni tu mishti, ja? Run, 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 po thot vrapo, vrapo... O, jo, bre! Chak. Po më thot sh... Chak i be gjyshe, pse be gjyshtu po më friksan bre? Ku i e be gjyshe? Hajde be! Hajde be gjyshe del! Hajde be gjyshe del se s'jom tu, teq! Heq be heq po tutna, që heq? Ku i e gjyshe? Et! Et s'kon! Et s'kon, ku i e? Ku je gjyshe? Etko! Ku me shku? Ku me shku? Qek nena. Hajde be gjyshe. Hajde be gjyshe, ku je? Be careful for spiders. Ah, Spider-Man ke. Hajde gjyshe. Hajgar, hajgar e po bëj se... Friksona pa hajgar e po bëj. Listen, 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 listen. Hajgar e po bëj se... Abe, kusha? Më shille që derë një navetën ma sigurt. Sko më kuqo. Sko kuqo. Sko kuqo. Sko kuqo. Oh, nu! No. Oh, am pari munga! Și acum mor. Acrobar, pas n-am mor, a? Câte-o spas ca sena? Ok. Cum ești cutaș? Knej s'ko, a? Qik nej, pra? Qik nej... Break the barrier, break the barrier, po thot. Prishe barrierën. Ku me prish këtë barrierë, ollo? A, që ta këtu? Okej, okay, hajde ka se... Se me këto... Me drit ma mirë për një vetër ma sigurt. Ma be gjyshe. Po ma be gjyshe. Ma... Ma be gjyshe, mu sëm frikë sa bre gjyshe. Oh. Qere be falje zeti ku dhja rima. Lezet ku t'ja rrima po... Aaaaaah! Qa ki e gjyshe? Shka... Shka e qartë? Qetëso bre gjyshe, qetëso. Kua një derë që dhët...
ku mu hap këtu me hap një dirë tjetër. Oh! Ka dalë be gjyshe se... E javala, a? Cila dirë ke pa me qelës? Që kjo, a? Oh, e, ma gjyshe be. Qa po del atë? Qa ki be gjyshe? Qa ki? A! A! Shkne i pota me shkune. Or being watch. Qëtu me hija? Ja valla para se me hiq atë. Këshyri a ka dishka qiknej. Sleep, po thot flej. Po është fa fjet me mën këtë ko. A i gare e të bua valla po dëfka me qëtu. Kam o vlo qamër kjo loj shtot. Kam e... Ku me shku tash? Kej, tash po duf kam me shku knena. Drejt. Qiknej. Po? Me shku këto. Qikneja. A, qërë kamerat. Search the rooms, kërka për dhomë për thot. Qe? Main key, qa është kjo mërë? Qiknej. Që këtë qelë si naj derë tjetër naj apë ndokët. Këmë e shku mëre. Kam e shku mërë? No... Qërë e exitin jëmë të e po? O, shu qërë exitin? Ishalla është dalja pre ma. Ishalla është dalja, shipe se valajn. Qere ku erdha. Find 3 cookies, place them on the table. Po dhe po. Po dhe po. Qeta, shpun tjetër në ka qitë mu këto. Mi gjithë keksat e mi qute që e tavolina, a? Qa ke kësen? Aha!
Uai, mari monghic pe te. Nje mura. A mi mor dhe tjerë, no? A jo, tash po duf ka me shku, e? Kej di ka tjetër me gjithë tjetërën. Qëto? Që tjetra? Edhe të fundit me shku që atje kejt në fillim e shqipe edhe me shku ka ona tjetër që tu kena mi vendos na me shku knejtash që tu mus ka jo jo s'ka kur gjo këto. Ta shte du t'me gjeti ka tjetër. O, marimon ka po mase ka. Po mstulmej kanë qo si i rri ofër. E, ta shme qu atja. Po dhe po. Qe? Njo. Dytën. Edhe të fundit. Qëto? Në u abdira të asham. Fëndiri shumë që ma ka abdiren, po isho la dalja ma se valojnë. Aaaa! Escape the back room. Oh. Escape the back rooms. Hetë se gjeje tash. Ku me gjetë mor vloket ta të këto tash? Oj, gjyshe bre. Qeta është ku pe diju në ka është dalja, vlo. Qa thonë shqipo në lojat e bekrum, sav? Se kum po në për komente më kini lyp, kini thonë luj dhe lojnë atë bekrum, sav shka janë. E unë e shko kuj qësaj që ju rej shumë bekrum sap nuk i luja të loja. O, zotë ndimon të gjirë rukën. A përgjeshi për kur do në loj, me ndimën e lojt i kalova. O, i kik, i kik, i kik, behind you, thaj ka. Zdu me këshyrë. Kuku që shështu në botë mishje ej.
Kate, Mishi, mu ka vo kokra. Koku ku me gjithë qestash. Ka pe vlo që të motor shore prej e derën Kate vlo. Warning. Ja vlo që anë e svoji heq. Ja. E po mdo këtë që kënej po duf ka me shku. Që beqilci, beqilci ta... Qo bu? Ja nuk e lujmo. Rashti që e senja shqipë dhe që e gropa që atë Deka e bo në restart që ku m'ka këthy. Kështu që shqipe, mos harroni me bo like, share, comment dhe subscribe. Shihemi video në tjetër.